Kancelaria Gjermane Angela Merkel tha se prishe e besimit me zvendit të saj dhe shtetëve të bashkurat e Amerikës në qëshin e spionajit, tregon se këto dy vënde kanë koncept e kresisht të ndrysh me lidur me punën e agjensive të zbulimit. Kancelaria Gjermane e tha televizionit publik ZDF se fës shpreson që shubë të ndryshoj sielin në fushën e spionajit. Nuk kemi më në epokën e luftës sëftot, tha zonja Merkel. Ta jenitë Gjermania kërkoj që zhutari më i lartë Amerikanë i zbulimit në Berlin të largohën vendi pas daljes e informacioneve që me sa duke të regonin se dy zyrtarë qeveritarë Gjerman punonin për agjensin qëndrorit të zbulimit CIA. Zëdhën i shtëpisë bardë, Josh Irnes tha të premten se Washington i vlerëson mërdhën e dhe ti me Gjermanin. A i tha se aleatët me agjensit të sofisikuar të zbulimit janë në djenit e aktiviteteve dhe mërdhënëve për cilat bëhet fjalë.